Dhoma Amerikane e tregtisë ka dhënë 8 rekomandime për përmirësimin e klimës së biznesit në Shqipëri. Kreu I kësaj dhome thekson se duhet përmirësuar strategjia për të tërhequr investimet e huaja. Ne mendojmë që duhet një strategji transparente në lidhje me investimet. Ne mendojmë që duhet ketë procedurat shkurtuara në lidhje me investimet, në lidhje me lejet e ndërtimit. Shembulli më I mirë në rajon është Maqedonia e Veriut, nuk është një sekret. Edhe vendesi Serbia e ndjekin Maqedoninë e Veriut në lidhje me standardet që ata kanë krijuar tashmë. Si pjesë e rekomandimeve është edhe domosdoshmëria e pasjes së një pakete anti-korrupsion, thekson Jaçe. Sipas tij duhen rregulluar edhe procedurat e prokurimit publik. Mendojmë që është e rëndësishme që kemi një ulje të përqendrimit të tregut ose një rënje të monopoleve në disa nga sektorët kryesorë. Ne propozojmë aprovimin në Parlament të një pakete anti-korrupsion. I lidhur ngushtë me anti-korrupsionin është reformimi I plot I sistemit prokurimeve publike. Mendojmë që duhet ketë standarde open data dhe me eliminimin në maksimum të rasteve përjashtimore. Pra ne mendojmë që në kushtet e Shqipërisë do të jemi sa më konservator. Sa I përket draftit të projektligjit për amnistinë fiskale, dhoma amerikane e tregtisë ka shqetësim që lë vend për evazion fiskal dhe pastrim parash. Problemi që ne kemi pasur me ligjin e amnistisë fiskale ka qenë 2-3 parime, po parimi kryesor ka të bëjë me mundësinë që krijon për pastrimin e parave, edhe për evazion fiskal. Ky është problemi kryesor që ne kemi me ligjin e amnistisë fiskale. Nëse ky ligj ka marrë aprovimin apo mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar, që do të thotë që janë strukturave si FMN-ja, Bashkimi Evropian, strukturat e Manivalit, atëherë ne sigurisht që do ishim mbështetës. Deri tani adresimi I problemeve dhe rekomandimeve të dhëna ka qenë ngadalë, theksoi kreu I dhomës amerikane të tregtisë. Nga 40 rekomandime të dhëna një vit më parë janë realizuar nga qeveria, vetëm 33% e tyre.